Mund të filloj? Nga anë. E nderuara Presidenti i Republikës Kosovës, zona Vjosa Osmani, e nderuari Kryeministër zoti Albin Kurti, e nderuari ambasador i Shtetit Bashkuar të Amerikës zoti Jeffrey Hovenier, e nderuara udhëheqëse United Nation në Kosovë zonja Ulrika Richardson, të nderuar të pranishëm, punëtor shëndetësor, mjek, infermier dhe gjithë tjerët, të nderuar media. Më lejoni që t'ju uroj mirëseardhjen në këtë moment me rëndësi të veçantë në shëndetësinë e Kosovës dhe luftën tonë për të menaxhuar pandeminë COVID-19, kur po bëjmë pranimin e kontingjentit prej 515.907 doza të vaksinës kundër COVID-19 të siguruara nga Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, zoti Joe Biden, dhe populli amerikan për popullin e Kosovës. Dita sotme është një moment i rëndësishëm për të rikujtuar se përkundër humbjeve dhe vujtjeve të mëdha që pandemia COVID-19 u ka shkaktuar popujve anë në botës, ka zbuluar edhe vlerat më të mëdha që kanë popujt, siç është solidariteti dhe mbështetja në njëri tjetrin, duke krijuar një aleancë të fuqishme njerëzore. Një aleancë e tillë është kjo organizuar përmes mekanizmit COVAX, që ka bërë luftën tonë kundër COVID-19 definitivisht më të lehtë. Me këtë dhuratë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, stokët e vaksinave që Ministria e Shëndetësisë tash ka në dispozicion për qytetarët tonë dhe për të gjithë ata që jetojnë, punojnë apo edukohen në Kosovë, i shtohen edhe mbi 500.000 doza të tjera për të ndihmuar dhe me të luftën kundër COVID-19. Për të vaksinuar, vetëm të vaksinuar mund të kthehemi plotësisht normalitetit që nënkupton një ekonomi plotësisht të hapur dhe aktive, nxënësit në shkolla e biblioteka, restorantet e hapur, sportin e kulturën dhe duke zhvilluar edhe shëndetin dhe mirëqenien tonë për me tej. Për 10 muajt prej fillimit të vaksinimit në Kosovë janë dhënë mbi 1.8 milion vaksina. Rreth 63% e popullatës tonë e moshës mbi 12 vjeçare kanë marrë nga një dozë të vaksinës kundër COVID-19 dhe 57% të 2 dozat. Kjo është një numër jashtëzakonisht i madh. Doza e tretë është shumë inkurajuese dhe duhet shtohet edhe më shumë. E gjithë kjo punë e madhe është bërë falë për krahas së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, partnerëve evropian, familjes së Kombeve të Bashkuara duke futur këtu UNICEF-in dhe organizatat botërore shëndetësisë dhe të tjerët. Me gjithë këto rezultate, nuk guxojmë të lirohemi dhe të ndalim në këtë proces, nga se lufta kundër COVID-19 nuk ka mbaruar ende. Prandaj, nga ky vend, sot këtu, unë ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve të moshës mbi 12 vjeçare që të vaksinohen. Në veçanti u bëj thirrje prindërve që t'i vaksinojnë fëmijët e tyre, shtatzënat dhe nënat gjithënse duhet të vaksinohen gjithashtu, pa rezerva dhe pa asnjë hezitim. Vetëm kështu do t'u shpaguajmë miqve tanë për krajen që na kanë dhënë në këto ditë të vështira, dhe sa punonësve shëndetësorë dhe gjithë atyre që kanë kontribuar falënderimin për këmbguljen dhe vetmohimin e tyre në këtë luftë pa kompromis. Ju faleminderit shumë. Në vazhdim me lejoni të ftoj Presidentin e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani, që t'i mbajë një fjalim. I nderuar zoti kryeministër Kurti, i nderuar ministër Latifi, shumë i nderuar ambasador Hovenier, i nderuar zonja Richardson, Zena, shumë të nderuar të pranishëm drejtori i institutit, profesor Ramadani, të nderuar profesionistë shëndetësor, media të pranishme dhe të gjithë të tjerët që kanë kontribuar që sot të bashkohemi në këtë ditë. Në muajin mars të vitit 2021, kur pandemia përbënte kërcënim serioz për të gjithë globin,
Jam drejtuar me një letër presidentit Biden me kërkesë për të na ndihmuar në sigurimin e vaksinave për qytetarët tonë në vendin tonë në kohën kur I kishim 0 vaksina. Ishte situatë ndjeshme kur rreziku nga virusi rritej gjithnjë më shumë dhe kur vaksinat shiheshin si shpresë e vetme për të mbijetuar. Ndërkohë që numrat e të infektuarve rriteshin, përpjekjet tona për të siguruar vaksina u bën pjesë e agjendës ditore. Angazhimi ynë, por mbi të gjitha zemërgjerësia e miqve tanë bëri që ta rikthejmë shpresën për jetën, që të sigurojmë sasi të vaksinave që të shpëtojmë jetë. Sikurse në vitin 1999, ShBA-t sërish u dëshmuan krahnesh. Atëherë na shpëtuan nga vdekja prej luftës, e sot na shpëtuan nga virusi Covid të gjitha variantet e tij nëpërmjet vaksinimit. Prandaj, I drejtohemi edhe një herë nga këtu me falenderimin ton nga zemra presidentit Biden në emër të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës për këto 2 kontingjente vaksinash që tashmë e kanë kaluar mbi 1 milion vaksina, të cilat janë dhënë donacion Republikës sonë. Amerika është dhe do të mbetet mike dhe aleate e përhershme e Republikës së Kosovës. Në këtë ditë kur ne po pranojmë sasin prej mbi 515.000 vaksinash Pfizer, ne vazhdojmë të përballemi me pandeminë, sikurse edhe me rrezikun nga variantet e reja të këtij virusi. Prandaj, duhet ta përsërisim çdo ditë se vaksinat shpëtojnë jetë, ndaj dhe nuk duhet të hezitoj askush të vaksinohet. Kjo është e vetmja masë mbrojtëse, prandaj duhet të vaksinohet secili për ta shmangur rrezikun fatal nga virusi. Në më pak se një vit që prej se ka nisur vaksinimi në vendin ton, sot kemi, siç u tha nga ministri, 63% të popullatës sonë mbi moshën 12 vjeçare që kanë marrë një dozë, diku 57% me të 2 dozat, qofse kjo shiqohet mbi moshën 18 vjeçare është në përqindje shumë më e lartë dhe natyrisht kjo e bën Kosovën lider në rajon. Por, nuk mjaftojnë vetëm këto 2 doza. Prandaj edhe sot I ftojmë qytetarët tanë që të vaksinohen edhe me dozën përforcuese, sepse me këtë krijojmë lehtësi jo vetëm për individin, por edhe për shtetin dhe ekonominë tonë. Të nderuar pjesëmarrës, siç dini, ne nuk kemi qëndruar indiferent gjatë gjithë kohës sa përballemi me pandeminë dhe pjesa e angazhimit të përditshëm ka qenë edhe përpjekja për sigurimin e vaksinave nga miqtë tanë. Jam e lumtur që nga ky angazhim I përbashkët, shteti ynë ka përfituar disa herë kontingjente vaksinash, të cilat na kanë lehtësuar sadopak përballjen me pandeminë. Betejat sikur kjo e Covidit kërkojnë solidaritet ndërkombëtar. Fatmirësisht, Kosova asnjëherë nuk ka qenë e vetme në këtë përballje. Ne duhet të jemi falendërues për mbështetjen që kemi marrë nga miqtë tanë, duke nisur nga Shtetet e Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, pastaj edhe shtetet individuale si Franca, Kroacia, Polonia, Shqipëria, Austria, iniciativa COVAX, UNICEF-i e shumë organizata të tjera që kanë ndihmuar në këtë drejtim. Por pavarësisht kësaj, rreziku nga virusi nuk ka kaluar. Ne të gjithë duhet të jemi të vetëdijshëm që pa vaksinim të gjithë qytetarëve, me të drejtë vaksinimi, betejë me pandeminë do të jetë e zorshme, mbase edhe e pamundshme. Secili nga ne ka përgjegjësi në raport jo vetëm me shëndetin personal, por edhe atë të gjithë qytetarëve tanë. Prandaj duhet të shtojmë përpjekjet për vaksinim, duke konsideruar këtë veprim një obligim qytetare njerëzor dhe një masë e domosdoshme për sigurinë tonë, sikurse edhe për mbarvajtjen e shtetit tonë. Sot kur kemi këtë sasi të konsiderueshme vaksinash, duhet të arrisim shpresën dhe përpjekjen në përballje me virusin Covid. Sa më shumë vaksina, aq më pak vdekje. Sa më shumë vaksina e vaksinim, aq më shumë optimizëm për triumf ndaj kësaj të keqje, sa më shumë vaksinim, aq më shumë shansa për hapje, ndihmë ekonomisë dhe rikthim të normalitetit. E gjithë kjo po bëhet e mundur me ndihmën e miqve tanë. Mr. Ambassador, there's a good old saying in the United States, when in doubt and in difficulty, look out for the helpers. In our country, this translates into when in doubt and in difficulty, look out for the United States. Thank you. Faleminderit shumë. Ju faleminderit, zona Presidente, ftoj Kryeministrin e Kosovës Albin Kurti që të marrë fjalim. E nderuar Presidente e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani, i nderuar Ministri Shëndetësisë, zotri Rifat Latifi,
I nderuar i ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shkëlqësia juaj, zoti Jeffrey Hovenier, e nderuar koordinatore e zyrës së Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, zonja Ulrika Richardson, të nderuar të pranishëm. Po bëhen 2 vjet që po ballafaqohemi me pandemin COVID-19. Gati çdo vend i botës përfshirë edhe Kosovën është përballur me pasoja jo të lehta për jetën dhe shëndetin njerëzor. Megjithatë, gjatë 2 valve më të fundit virusit korona, atyre të variantit Delta dhe të variantit Omikron, Kosova ka arritur të mbajë në minimum kostot njerëzore. Gjatë valës së variantit Delta, kemi pasur shkallë dukshëm më të ulët të humbjeve të jetës se sa vendet e tjera të Ballkanit, përkatësisht gati 2.5 herë më të ulët për kokë banore se sa mesatarja e këtyre vendeve. Ndërkaq gjatë valës së variantit Omikron, e cila nuk ka përfunduar ende, vendi ynë përsëri po arrin ta minimizojë numrin e vdekjeve prej COVID-19, i cili numër deri më tani qëndron pothuajse 6 herë më i ulët për kokë banori se sa mesatarja e vendeve tjera të rajonit. Prapa këtij suksesi qëndron një strategji anti-Covid e cila mund të quhet Vaksin Plus. Kjo strategji ka 2 elemente kryesore. Së pari, Qeveria e Republikës Kosovës në bashkëpunim me institucionet shëndetësore ka treguar dijenin shkencore dhe guximin politik për të vendosur masa efikase të mbrojtjes së shëndetit publik, siç janë për shembull mbajtja e maskave dhe sigurimi i distancës fizike në ambiente supershpërndarëse. Së dyti dhe paqe rëndësishme, suksesi i Kosovës përballë varianteve Delta dhe Omikron ka ardhur si rezultati një fushate të suksesshme të vaksinimit në masë. Vetëm gjatë muajve gusht dhe shtator të vitit 2021 janë administruar gjithsej 915.000 doza të vaksinës. Dhe deri më sot 45.1% e popullatës janë vaksinuar me 2 doza, duke përfshirë 62.6% të qytetarëve të grup moshës 18 vjeç e sipër. Suksesin e fushatës së vaksinimit, Kosova nuk e ka arritur pa ndihmën e aleatëve të saj. Në vitin 2021, vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi pranuar donacion prej 538.200 doza të vaksinave përmes iniciativës COVAX. Dhe sot jemi mbledhur këtu së bashku për të pranuar edhe një sasi tjetër të konsiderueshme, përkatësisht 515.907 doza tjera të vaksinës, të cilat janë po ashtu donacion i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në emër të Qeverisë Republikës Kosovës, më lejoni të falenderoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe iniciativën COVAX për kontributet e tyre, si dhe të gjitha ata që kanë dhuruar dhe po vazhdojnë të dhurojnë në këtë iniciativë. Pandemia COVID-19 është një krizë botërore e cila mund të adresohet në mënyrë efikase vetëm përmes bashkëpunimit të ngushtë ndërkombëtar. Dhe nuk ka asnjë fushë ku ky bashkëpunim ndërkombëtar është më i rëndësishëm, më i etik se sa në përpjekjet për të siguruar shpërndarjen sa më të gjerë, sa më të barabartë të vaksinave në mbar botën. Kosova ka qenë përfituese e madhe e këtyre përpjekjeve. Të dashur qytetarë, në një kohë kur rastet e reja të infektimit janë duke rënë, dhe vala e variantit Omikron po tregon shenja të stabilizimit, disa mund të pyesin pse vaksinat vazhdojnë të jenë të domosdoshme. Ka disa arsye pse vazhdimi i fushatës së vaksinimit mbetet çështje urgjente për Kosovën. Së pari, imuniteti i fituar mes popullatës tonë nga vaksinimi në masë i muajve gusht dhe shtator 2021 ka filluar gradualisht që të bjerë. Duke filluar nga 3 muaj pas marrjes së dozës së dytë, niveli i mbrojtjes kundër infektimit me variantin Omikron është dukshëm më i ulët se sa në javët e para pas vaksinimit. Dhe 5 deri në 6 muaj pas marrjes së dozës së dytë, ky nivel i mbrojtjes bie nën 10%. Në të njëjtën mënyrë, mbrojtja e 2 dozave të para kundër spitalizimit dhe vdekjes prej variantit Omikron shënon rënje të dukshme disa muaj pas marrjes së dozës së dytë. Pas 6 muajve, ky nivel i mbrojtjes bie në vetëm 50 deri në 60%. Një rënje e tillë e imunitetit mund të krijojë kushtet për një valë të re të infektimeve. Prandaj është tetë rëndësishme që qytetarët të vazhdojnë të vaksinohen sa më masivisht, si dhe të marrin dozën e tretë përforcuese, por sa të kalojnë 3 muaj pas marrjes së dozës së dytë.
Vetëm në këtë mënyrë mund të sigurojmë mbrojtje maksimale për vetveten dhe më të dashurit tanë, si dhe të vazhdojmë të shmangim nivelet të larta të infektimeve, spitalizimeve dhe humbjeve të jetës në nivel vendi. Së dyti, lirimi i mëtejshëm i masave kufizuese varet drejt për së drejti nga rritja e nivelit të vaksinimit në vend. Si kryeministri i Republikës Kosovës jam gjithnjë i vetëdijshëm për vështirësitë e shkaktuara nga masat kufizuese në jetën e qytetarëve, sidomos në rrafshin ekonomik. Mirë po, në mënyrë që të kemi mundësi që të ndjekim shembullin e vendeve të tjera që janë duke larguar masat e tyre kufizuese, ne duhet më së pari që të arrijmë nivelin e tyre të vaksinimit në raport me popullsinë. Me fjalë të tjera, në mënyrë që të kalojmë nga një strategji vaksin plus në një strategji vetëm vaksina, qytetarët e Republikës duhet sa më gjerësisht të marrin 2 dozat e para, si dhe të vaksinohen me dozën e tretë përforcuese posa të kaloj koha e pritjes 3 mujore. Së fundmi, vaksinat vazhdojnë të jenë jetike, sepse e vetmja gjë e parashikueshme lidhur me virusin korona është pikërisht pa parashikueshmëria e tij. Pavarësisht nga shpresa e të gjithë neve që vala Omikron do të jetë e fundit në fazën pandemike të COVID-19, nuk kemi asnjë garanci që kjo shpresë do e mos do të bëhet realitet. Varianti i radhës i virusit korona mund të jetë jo vetëm më ngjitës, por edhe më vdekjeprurës se sa variantet paraardhëse. Nuk e dim dhe nuk kemi se si ta dim këtë gjë tani. Përvoja jonë nga valët e mëparshme dëshmojnë qartë se vaksinimi në masë është shumë më efikas nëse ndodh paraardhjes së një vale të re të infektimeve dhe jo pasi të nisë ajo valë. Për të përgatitur pra për valen e ardhshme të virusit, është e domosdoshme që të vazhdojmë të vaksinohemi sa më masivisht. Donacioni i sotëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes iniciativës COVAX e bën të mundur vazhdimin e kësaj fushate dhe për këtë jemi përjetësisht mirënjohës. Ju faleminderit. Zoti Kryeministër, ju faleminderit shumë për ato fjalë shumë inkurajuese që do të na shërbejnë për dhe më tutje ta shtojmë luftën kundër COVID-19. Për një fjalim rasti, kënaqësinë të ftoj ambasadorin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kosovë, shkëlqësinë e tij, zoti Hovenier. Mr. Ambassador, it's a great pleasure to invite you to give us a talk. Thank you so much. Good afternoon. President Osmani, Prime Minister Kurti, Minister Latifi, UN Representative Richardson, and in particular want to greet my colleagues from the U.S. mission, personified by our aid mission director Zaina Salahi, who's with us today as well. It is a pleasure to be with you here today. When you join public service, you hope to make an impact on people's lives, but you quickly find that you spend a great deal of time in meetings and seeking to advance incremental steps towards something rather than achieve something palpable and meaningful. I don't say that as a criticism of public service, it is just a fact. But today we are celebrating work of public servants, and one of the great things about being the American ambassador is I get to claim credit for all the hard work that other people do, to welcome this donation from the United States of more than 500,000 safe, effective Pfizer vaccine doses. As was mentioned by both the President and the Prime Minister, this is the third delivery of U.S. donated vaccines against COVID-19 and brings the total number of vaccines donated by the United States of America to our friends in Kosovo to over 1 million doses. This makes the United States the single largest bilateral donor to Kosovo of COVID-19 vaccines since the start of this pandemic. And with this additional delivery now, the United States donation alone is sufficient to vaccinate 30% of Kosovo's entire population with both doses.
Now, this delivery was through the COVAX mechanism, a very important global initiative to support access to safe and healthy vaccines. And it was made possible by the hard work of many of you who are with us today. And I want to again particularly commend the United Nations family for making this possible. I want to thank our colleagues from the Ministry of Health, the National Institute of Public Health, and as I said, the UN family, with particular emphasis as well on UNICEF, for their hard work to get these vaccines here, but more importantly for this collective effort to combat the COVID-19 pandemic here in Kosovo by, to put it bluntly, getting jabs in arms. I'm going to wait. I believe our colleagues, either from the Ministry of Defense or Ministry of Interior, wanted to contribute to the conversation, which we also welcome. So the United States government has also donated nearly $10 million in other assistance to support Kosovo's fight against COVID-19. In addition to vaccines, we have contributed life-saving medical equipment, technical assistance, and other support, including outreach efforts to combat misinformation and increase vaccine intake. As has been said, and I hope you all listened to the passion and the commitment of your President and Prime Minister in calling on your citizens to take advantage of this life-saving vaccine. They remain the world's strongest defense against COVID-19 and its devastating impacts. It's that simple. Kosovo is doing well, with more than 40% of the population having received 2 doses and even more having a first dose. High vaccination rates mean low rates of hospitalizations and fewer deaths. But as was also said, there is still room for improvement. There is still work to be done. And we are proud to be part of the international community effort to support you in this. My message to the people of Kosovo is really clear. Please get vaccinated now. Please encourage your family and friends to do the same now. Please do the basic things. I know it sounds silly, and my wife is a teacher, I am not, but wash your hands. Keep your distance, wear your mask properly. If we do these basic things, we take care of one another and we position ourselves to be successful against this global scourge. The United States remains ready and committed to working with the government of Kosovo to fight COVID-19. We're all in this together. We are your partner. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Ambassador. We truly appreciate the help of the United States and your personal help and your team, because without a great team teamwork, nothing actually can be done. Kom knatësi të posaçme të aftoj koordinatorën e Zyrës Kombeve të Bashkuara në Kosovë, zonjën Ulrika Richardson. Thank you, Minister. Honorable President Usmani, Honorable Prime Minister Albin Kurti, Honorable Minister, Honorable Ambassador of the United States, Sena, Representative of UNICEF, Nona here, Professor Ramadani, Deputy Minister, all the health workers that are here today, together with the media. It's indeed a great pleasure to be here and join your celebration of yet another contribution and donation from the United States in terms of vaccines, in partnership with COVAX, which has been very robustly supported by donors across the world, and also, of course, technically by UNICEF and WHO. And we are really pleased to be part of this today. And we believe that Kosovo has done great work in not only getting quite a robust level of vaccination happening right now, although, as was said, there is still some way to go, and particularly in terms of getting everyone vaccinated. Because indeed, as we've said from the beginning, no one is safe until everyone is safe. So us, as United Nations family, we've been a proud and very proud partner to the government, to health institutions, and in very close cooperation with our international partners here, including, and as was mentioned by the ambassador, since the onset of the pandemic. And our support will continue
in all the different facets of combating COVID. We've had great leadership in terms of technical expertise from WHO and also from UNICEF, who are here with us today. And we also believe that Kosovo has benefited from a lot of solidarity, and that has actually been key in terms of Kosovo's success in combating, or success in helping to combat COVID. We are not over yet, but we are calling for an increased solidarity, because COVID can be, in fact, over. It could be an end to COVID this year, but only if we speed up solidarity. It is great that in Kosovo there is the means and the possibilities, the capacities to actually have in sight the fact that people can get their lives back up to speed. We can get the economy up to speed again, but it's not enough that it's only in Kosovo, because we know people move, we travel, there is a constant movement in the world, and unless everyone indeed has access to vaccination, because vaccination is at the moment the one measure we have in terms of avoiding serious disease and also excessive death mortality rates. So unless the rest of the world have access to this, we won't see the end of COVID. So that is our plea, and we thank again our international partners and bilateral, multilateral for the work that they have done, and also for the solidarity and cooperation that they have shown. So it's a great pleasure to be here, and we will continue to work very closely with the health institutions, with the ministry, with the IPH, and with the rest of Kosovo society in really seeing the end of this pandemic. But again, I join the call on the population to do get vaccinated. It's not enough just to get one shot, and it's not enough that it's only one in your family that is vaccinated. Indeed, you need to get everyone vaccinated. Thank you so very much. Thank you very much. Thank you very much, Ulrika. That was nice and very awesome, actually. Tash, ftoj zonin presidente, kryeministin Kurti, ambasadorin Hovenier, që të vinë këtu në podium.